Nga 1.845.000 të siguruar, rreth 477.000 persona punojnë në ekonomi ngri, por kanë sigurim shëndetësor falas. Fondi i shëndetësisë po bën vlerësimin e kritereve se kush mund të trajtohet falas. Qëllimi është të ulet rreziku nga keqpërdorimet, por edhe të zvoglohen dëmet mbi buxhetin. Първата е сива економия, лица, що остварят приходи на неформален начин, надвор трансакcijska сметка. И втората група е лица, кои не живеят во Македонија или не ги остваруват примањата во Македонија, бидејќи ова основа е поврзана со остварени или неостварени приходи на трансакcijска сметка. И доколку немате приходи на трансакcijска сметка, се квалификувате да имате бесплатна здравствена заштита. Sipas Klekovskit, qëllimi nuk është të hiqet shëndetësia falas, por të vendoset një bazë drejtë dhe e ndershme që mbrojtja shëndetësore falas të takojë njerëzve që me të vërtet nuk kanë të ardhura, por për ata që realizojnë të ardhura në ekonomi ngri ose jashtë Maqedonisë, të gjendet mënyra për të ngushtuar hapësirën për keqpërdorime. Можната штета тук е по две основи. Условно да кажам, тоа е дека се оштетува буџетот, бидејќи се обезбедува бесплатна здравствена заштита за луѓе кои може да си допуштат да платат, и второ дека ние имаме број на осигуреници кој не е реален во основа, а ние ги исплаќаме капитациите за матични лекари vs основна торбë. Me vendim të qeverisë në grupin punues që po shqyrton kriteret se kush mund të përfitojë shëndetësi falas në vend, përveç fondit, marrin pjesë edhe Ministritë e Shëndetësisë dhe të Financave, Drejtoria të Ardhurave Publike, ndërsa sipas nevojës konsultohen edhe Ministria e Punëve të Brendshme.